Mbroma mirë se vini në Kapital. Sot u mbushën 10 ditë nga tërmeti shkatrimtar 26 nëntorit, që siç e dimë të gjithë tashmë, la pas 51 viktima, rreth 1000 të plagosur, mijëra njerëz të traumatizuar. Dëmet të shumta materiale janë mijëra dhe ende nuk është përmbyllur bilanci i godinave, pallateve, ndërtesave të dëmtuara në një zonë të gjerë duke filluar nga Durrësi, Kruja, Shijaku, Kurbini, Tirana, Kamës, Zvor dhe Lezhë. Dëmtime më të leta ka pasur edhe në zonat të tjera të vendit. Është një bilanc i rëndë ky që kemi sot. Duhet kujtojmë që në këtë moment që flasin janë 12.000 njerëz që janë pastre, të konsideruar si të pastre dhe bilanci është ende jo përfundimtar. Këta njerëz janë strehuar nëpër çadra, nëpër hotele, nëpër kontejner, disa kanë shkuar të afërmit, brenda apo jashtë Shqipërisë, është një bilanc i rëndë. Gjithsesi, duhet të themi sot, pas 10 ditës se ky tërmet i rëzoi për tokë disa godina, një numër jo të madh, por dëmtoi shumë prej tyre. Ndërkohë që qeveria thotë se ka ndërmend të ndërtoi rreth 10.000 banesa. Një operacion gjigant nga pikpamje ekonomike, financiare, por sidomos një sfidë sigurisht e vështirë për gjithë industrinë e ndërtimit. Pyetja që duhet të shtrojmë sot është çfarë mësimesh nxorëm dhe po nxjerrim ne nga pësimi nga ky tërmet i madh. Si po vlerësohen, në ç'mënyrë po vlerësohen, sa i drejtë vlerësimi për godinat që duhet shemben, që janë të rrezikshme, që nuk mund të banojnë më tej. Dhe sigurisht duke hedhur shikimin nga ardhmja, si duhet të ndërtojmë në Shqipëri këtë tutje, a duhet të ndryshojmë kodet, standardet, normat e ndërtimit? Dhe një pyetje shumë e rëndësishme për gjithë, kur, si dhe ku do të strehohen këta njerëz që sot janë të pastërt. Ky është Kapital për sot. Tërmeti, pësimi nga mësimi. Do të lidhemi në një moment edhe me të plot fuqishmi në Durrës, ministrin në Bledi Quqi, por po prezentoj panelin që është sonte në Kapital, zoti Maksim Muçi, drejtor ekzekutiv i Shoqatës së Ndërtuesve të Shqipërisë. Mbrëma. Mbrëma. Zoti Gjej Bujaxhi, i angazhuar në politikë dhe në jetën publike. Mbrëma. Mbrëma. Arben Meçe, inxhinier ndërtimi, dhe zoti Lambro Duni, inxhinier sismolog. Mbrëma. Mirëseri. Faleminderit. Në pritje për të lidhur me Durrësin, për të përditësuar me bilancin e gjendjes në Durrës, po filloj me bisedën në studio, cilat janë mësimet pra që nxorëm ne, ose që nxori industria e ndërtimit në Shqipëri, ose që ende është duke nxjerë. Një pyetje që mund t'ja bëja fillimisht, është pyetje e përgjithshme, por le të filloj me ju, zoti Muçi, pra çfarë mësime është nxorëm nga ky tërmet, nga pikpamja e godinave, ndërtesave që kemi në Shqipëri sot? Atëherë, mësimi i parë me një fjalë është që kjo që e një provë shumë e fortë, si themi një kontrol që i bëhet një aktiviteti prej disa 10 vjeçarësh dhe që duhet testuar, duhet parë me një fjalë se si reagoj, si doli kjo punë. Po themi, si që është rastin e një ushtrie që është lufta që provohet, edhe për rastin e ndërtimit, ky tërmet është një provë e vërtet me një fjalë që ku jemi. Kishim rreth 40 vjet pa ndjerë një tërmet gati të këtij niveli, kështu që duhet të nxjerrim mësime duke patur parasysh të gjithë ndryshimet që kanë ndodhur tek ne. E përballoj me, do të thonë, njerëzit që na dëgjojnë, ata që kanë dhimbje, që kanë humbur njerëz, që kanë shtëpitë dëmtuara, sigurisht ata nuk mund ta dëgjojnë fjalën që e përballuam. Megjithatë, si e përballuan godinat në tërësi në Shqipëri, sidomos këtë ditë është folur shumë ose përpiqemi të bëjmë krahasimet godinat para 90-s, godinat pas 90-s, godinat me tull, godinat me beton, etj. Etj. Po një notë mund t'ja vëm gjithsesi. Atëherë, në qofse do them, mund të them eksperiencën time personale, 48 vjet punë në ndërtim, në projektim, në zbatim, në administratë, në gjitha, edhe unë prisja që të ishim shumë më keq nga çfarë është gjendja. Pra, kujtoj që për dëmtimet, po, unë prisja që dëmtimet qenë më të mëdhaja, duke menduar, sepse duke patur parasysh eksperiencën e para 90-s kryesisht, që ne kemi punuar në një disiplinë shumë rigoroze, qoftë në kushte teknike, qoftë në kontrollet që bëheshin. Ndërsa mbas 90-s, mund të themi që kjo disiplinë sikur ra, kryesisht ju dha prioritet, pra ndërtimi u identifikua me lejen e ndërtimit, jo me realizimin, si themi, tamam me cilësi të saj, që ka qenë një mangësi, por që edhe një periudhë mbas 90-s që kishte avantazhet e saj. Cilat janë avantazhet? Avantazhet që
U fut hekuri në cilësi e shumë të mirë se më përpara. U fut qimentoj në cilësi e shumë të mirë se më përpara. U detyruan të bëshim fabrika të reja se nuk përballoi dot furnizimi betonit me fabrikat që kanë dhe këto duke punuar me qimento në jashtme e kishin kushte dhe sasi një futi. Dhe këto krijuan disa kushte që kanë më të mira. Dhe nuk duhet harruar edhe eksperienca e para 90-s me një fjalë që nuk që e pakët. Por duke patur parasysh masën e madhe të informalitetit që ishte, edhe spekulimin shumë herë, impresioni im ishte që do ishim më keq se kaq. Do ishim keq, do diskutojmë, do kërkoj dhe opinionin e të ftuarve të tjerë në tryezë. Zoti Gjergj Bojaxhi, për ju si e përballuan ndërtesat? Ne kemi parasysh të gjithë pamjet e tmeshme, sidomos nga Thumana, nga Durrësi. Ajo që shohim me sy të lirë, pra është një tërmet shkatrimtar. Por e kam dëgjuar edhe nga njerëz të tjerë këtë që sapo tha zoti Murçi që mund të kishte qenë edhe më keq. Ju si mendoni? Unë mendoj që absolutisht duke marrë parasysh dobësinë e institucioneve shqiptare këto 28 vitet e fundit pas vitit 90, korrupsionin, nivelin e lartë korrupsionit, mënyrën se si jepen shumë leje me favore dhe duke anashkaluar, si thua, vendime më të gjakftota se cilat zona duhet zhvillohen më shumë. Mendoj që jemi me fat, që dëmet ishin kaq të pakta në kushtet se si është zhvilluar Shqipëria këto 28 vite të fundit. Dhe mendoj që jemi me fat sepse ka rënë masë niveli i rigorozitetit profesional, në tërsi po flasim, se jo se s'ka akoma gjëra që bëjmë. I rigorozitetit. Por masë teknologjitë e reja, çeliku, lloj çelikut, betoni etj. Kanë kompensuar për këtë rënje të nivelit. Domthonë mund të ketë rënë rigoriziteti dhe disiplina e të bërit gjërave siç bëheshin dikur, por kjo është kompensuar disi mbas me teknologji. Megjithatë do thoja diçka. I vëm pak gjërat në perspektivë. Duhet parë dhe duhet ndarë dhe mbas se këtu kolegët janë më profesionist fushës se sa unë, po godinat që janë bërë me struktura betoni, se sa e mirë është godinat, duhet parë struktura betonit, jo muret. Nuk ka norma se si duhet jetë muret. Ka njërës që thonë më mirë të jetë muri për kartoni, që kur të bëjë diçka, të biri muri, të lërojt pesha dhe të ruhet struktura skeletit. Ka njërës që edhe muret e tullave i bëjnë me betona lidhse, unë vetë ashtu i kam bërë në shpintime, në mënyrë që tjetë më solide. Por, nëse duham të shukojmë forcinë e strukturëve të betonit, flasim për ndërtimet mas në dhjetës, duhet parë, jo si janë plasaritur muret, është gjë shëmtuar, jam e bindur që se cilit për e nesh, që ose i plasaritet sa do pak, edhe si kur suvajet e të plasaritet, nuk është ndjesie mirë. Sigurisht. Nuk që nuk po flasim për ndjesie, ndjesie është të mërshme në gjdo loj skenare. Por në që ose po flasim për gjykuar nivelin e atyre që kanë ndërtuar, e atyre që kanë punuar, duhet ditur që plasaritja e mureve në vetë vete nuk do të thotë që nuk është punuar. Ishte një tërmet i fort, ishte në relativisht në limitet e asaj që ne si vënd kemi si standard, ishte afër limitit, jo se ishte limitit. Kështu që në këtë kontekst, nuk mendoj që duhet sulemi, si që po shikoj që ti sulemi ndërtuzve, prit një rrëvarë, dëgjova para ca ditësh një televizion, një politikan, që i thoshte një inxhinieri, që po bënde një analizë situatës, që i thoshte, o zotri, po ti dhe shokët tu, i thoshte, i keni bërë këtë gjëra, që ti s'mund t'jesh më dhe që të bësh vlerësimin. Si mund t'a thuash këtë gjë, dhe është e paturshme që t'a thojnë politikanët, pse? Politikanët kanë shkaktuar kaq shumë probleme në këtë vend dhe janë po të njëjtët që duan t'i rregullojnë. Qartë. Kështu që janë me dy standarde, është standardi dy fish që një profesionist, inxhinier, mjek etj. Ti e baltose bën zero, edhe thonë do sjell nga jashtë ti s'bën, ndërsa unë që kam përgjegjës politik për çka ka ndodhur në këtë vend, unë do jem po ai që do ta rregulloj problemin që kam shkaktuar vetë. Ndërkohë besoj se regjia mjofton që mund të lidhemi me Durrësin, me ministrin e plot fuqishëm për rajonin e Durrësit, zoti Bledi Çuçi, jemi, dëgjohemi, shikohemi, mirëmbrëma zoti Çuçi.
Dëgjojmë. Mirëmbrëma. Atëherë, faleminderit që pranuat festën tonë. Do të filloj më njëherë me disa pyetje. Nuk e di nëse na shikoni, e shikoni panelin që kemi sonte në Kapital. Të ftuarit jemi, ndoshta mund t'ju bëjnë pyetje edhe këta. Jo. Nuk shikoni. Atëherë, të ftuar që ta dini janë zoti Maksim Uçi, drejtori i shoqatës së ndërtuesve, zoti Gjergj Bojaxhi, zoti Arben Meçe, inxhinier ndërtimi, zoti Llambro Duni, inxhinier sismolog. Po filloj unë së pari me pyetjet, duke shfrytzuar këtë lidhje që kemi bashkë për të përditësuar pak, për të përditësuar pak me situatën në Durrës. Pyetja e parë, sa ndërtesa të pabanueshme apo të rrezikshme janë shëmbur nga forcat gjenjere dhe sa parashikohen ende të shëmben në Durrës? Numri ndërtesave ka shkuar në mbi 30, vjen me eko, mbi 30 në të gjithë zonën e prekur nga tërmeti. Sigurisht më shumë janë në, pra 2/3 janë në bashkinë e Durrësit. Po, dëgjojmë, po, ju ndjekim. Dhe pjesa tjetër, pjesa me madhë tjetër është në bashkinë e Krujës. Zoti Minister, cili është protokolli apo regulli që ndiqet? Janë planifikuar prishën edhe ti. Po, kemi një vonesë prej 2 sekondash në dëgjim, po nuk është problem. Cili është protokolli, është pyetja ime e radhës, i rregullave që ndiqen për shëmbjen e godinave me eksploziv? Pra, cili autoritet e vendos shëmbjen? Çfarë ndodh? Atëherë, unë do të them protokollin e shëmbjes e godinave, po pastaj me eksploziv apo me mjetet tjera, nuk mund ta them dot unë, sepse atë e vendosin specialistët e shëmbjeve. Atëherë, për shëmbjen ka një protokoll të tillë që mbasi konstatohet nga grupet e inxhinierëve, bëhet një akt konstatimi ku shprehet qartë nevoja, domosdoshmëria për të shëmbur objekti. Mbas këti akt konstatimi, këto dërzohen në bashki dhe paralelisht këta konstatimi e merë policia, e cila në funksionin e policisë gjyqësore lajmëron prokurorin, dhe ndërkohë që bëhen procedurat në bashki për të marrë vendimi nga këshilli bashkiak edhe nga autoritetet bashkiake, bën këshyrjen e vendit ngjarjes, po themi, fikson prova të domosdoshme që mund të nevojiten për një çështje penale të mundshme, dhe mbasi merr vendim edhe autoritetet bashkiake, marrin vendim autoritetet bashkiake, ky vendim shkon ke IKMT-ja si institucioni përgjegjës që merr masa dhe ekzekuton urdhrin administrativ të bashkisë. Asnjë prishje nuk mund bëhet nga IKMT-ja pa u dhënë okay nga policia gjyqësore, e cila funksionon si pjesë e prokurorisë. Pra, ju po e sqaroni këtu që autoriteti që në fund të fundit jep lejen për të shëmbur një ndërtesë pavarësisht mënyrës është definitivisht Këshilli Bashkiak i Durrësit në rastin konkret, që do të thotë që nëse bashkia është autoriteti që ka dhënë lejen për ta ndërtuar atë godinë, po ai autoritet i jep lejen për ta shëmbur. Sepse ka pasur këtë ditë pretendime që si autoritet, si ajo çon urdhin administrativ, po nga pikpamja përmbajtësore edhe teknike apo profesionale, ai është një vendim që e marrin specialistët, pra grupi i ekspertëve inxhinierëve që ka konstatuar pikërisht domosdoshmërinë për shëmbje. Pra, profesionistët thonë, ky objekt është i rrezikshëm për njerëzit, po qëndroj aty dhe duhet prishur sa më shpejt. Bashkia është autoriteti administrativ kompetent që merr vendimin për prishjen. Prokuroria fikson, policia gjyqësore fikson provat për një çështje penale të mundshme dhe IKMT-ja zbaton urdhrin
e administrativ të lëshuar nga organi kompetent që në rastin konkret është bashkia. A janë ekspertët... Dhe është i KMT-ja pastaj që vendos do prishet me eksploziv apo me mjetet tjera. Në këtë proces, zoti minister, a janë ekspertët e uaj, inxhinierët e uaj që kanë ardhur këtë ditë në Shqipëri, ata që kanë më shumë autoritet apo zë në vendimarjen e të paktën në anën aspektin teknik, kur them vendimarje që vendosin të shëmbet apo të mos shëmbet një godinë, a ka një raport të tillë apo? Shiko, ekspertët e huaj janë një ndihmë e madhe në këtë proces, sepse sjellin dhe një eksperiencë që për hir të vërtetës ekspertët shqiptar nuk kanë ku ta kenë marrë, sepse duhet përballesh me fenomene të tilla që të shohësh në të jetësuar gjëra që ti mund të kesh mësuar në libra apo në shkollë. Por ekspertët e huaj nuk kanë autoritetin ligjor që të vendosin për gjëra të tilla. Pa diskutim që ekspertët e huaj janë në grupet përbashkëta me ekspertët shqiptar dhe kanë ndihmuar shumë me eksperiencën e tyre, por unë duhet ju them edhe duhet të citoj atë që më kanë thënë mua ekspertët e huaj për ekspertët shqiptar, që ju keni inxhinier fantastik dhe jashtëzakonisht të përgatitur profesionalisht dhe duhet jeni krenar për këtë. Sepse gjatë tyre ditëve në media kam përshtypjen sikur janë mitizuar ekspertët dhe inxhinierët e huaj dhe është nënvlerësuar puna kolosale që kanë bërë inxhinierët shqiptarë në këtë proces. Zoti ministre, brenda ekspertëve të huaj sigurisht që ka diferenca. Se nuk na dëgjon tani. Ja, një pyetje nga zoti Bojaxhi ose një sqarim. Ka një ndërhyrje. Zoti Çuçi, unë pa dashur të futem kështu shumë element teknik, po pse duhet që të merret inspektorati ndërtimor kombëtar me prishjen kur këto janë mandati i tij është prishje objekte ndërtuara pa leje? Dhe fare mirë, kjo është një shërbim normal, shteti të kontraktojë një kompani që të bëj prishjen ose bashkia, pse duhet të përfshirë një institucion i cili në fakt duhet vazhdoj të merret dhe ka shumë gjëra për të bërë në të gjithë vendin me ndërtimet pa leje etj. Domthonë Pse ngarkon institucionet shtetërore, në fakt kurse kjo është një shërbim normal privat që mund të bëhet nga sektori privat? Po, e para një herë jemi në gjendje të jashtëzakonshme dhe ne mobilizojmë të gjitha burimet që kemi në dispozicion për të rehabilituar gjendje nga situata e krijuar nga tërmetet. Se pyetja mund të ishte edhe pse ministri i bujqësisë është në krye të operacionit, po këto janë gjendjet jashtëzakonshme dhe mobilizohemi të gjithë dhe kontribuojmë gjithë me të gjitha mënyrat që kemi. Në rastin konkret, IKMT-ja është organi specializuar për prishje dhe më mirë se ata nuk ka kush e bën. Dhe nga ana tjetër, nuk kemi pse kontraktojmë kur ne kemi një institucion publik që paguhet nga taksapagusit shqiptar, që ka të gjithë ekspertizën, know-how-un, eksperiencën e duhur për të prishur godina të këtyre përmasave dhe të shkojmë pastaj në vend të tyre të kontraktojmë edhe të harxojmë para të tjera nga fondet publike për të pajtuar kompani për të prishur objektet. Fjalën e ka zoti Bojaxhi. Në dijenin time tani Po, më falë. Zotit Qurqit, duke marë për asysh që e kam drejtuar vetën në institucion për një vit, ja di shumë mirë kapacitetin institucionit. Çështja është që a institucion ka dhe shumë gjëra tjera për të bërë në shkallë vendi. Në fund të ditës, inspektoriati jam e bindur aty, ka vetëm personi që bën letrat, sepse prishjen prap merë mjete private për të bërë. Kështu që nuk e kisha për në një këshu sfit madhe bisede apo debati, po mendoj që Shqipëria ka një problem të madh ndërtimesh pa leje urbanistik në nivel kombëtar. Pushteti lokal aty ka një inspektorat që gjithashtu merret me prishjet. Dhe ky inspektorat kombëtar ka boll gjëra për të bërë në shkallë të vendit. Kjo nuk ka asnjë element palishmërie që duhet përfshihen.
nuk është çështje për të harxhuar fonde, se fondet do harxhohen, domthonë karburanti dhe ai matrapiku një lloj do harxhohej si me inspektoriatin, si pa inspektoriatin. Megjithatë thjesht ishte një pyetje dhe një lloj sugjerimi që nuk kemi pse mbi ngarkojmë institucionet të cilat janë të mbi ngarkuara nëse janë duke bërë punën në nivel kombëtar ashtu siç duhet. Zoti Meçe ka gjithashtu një ndërhyrje. Arben Meçe. Zoti Çuçi, përshëndetje. Duke falenderuar punën e grupeve në teren, të cilët për të vërtetës edhe sot i kanë ndjekur me shumë vëmendje, absolutisht disiplinuar dhe një strukturë e organizuar që të jepte me si besim punën e vet, është vërtet për të admiruar ajo. Duhet ta shohësh teren që të kuptosh si funksionojnë gjërat, dhe kjo ishte pozitive, por unë kam një problem që e kam ndeshur shumë dhe që të lutem duaj një sqarim shterus, themi ne. Në këtë moment, ju folët për oficerin e policisë gjyqësore. Oficeri i policisë gjyqësore nuk ka autoritet vendimarje në procedurën e kodit procedurës penale për një vepër penale. Oficeri i policisë gjyqësore mbledh provat dhe vendimarjen e merr prokurori. Është prokurori i cili nxjerr dokumentin përfundimtar, i cili ju jep ju autoritetin. Pa diskutim, pa. Po, ju jep ju autoritetin të veproni ose jo. Tani kemi një konflikt të madh shumë që përgjigja do të ishte e lidhur me një pyetje që do ta bëjmë fund, por që konflikti kush është? Ka një akuzë të madhe që u pofshinin provat nëpërmjet prishjeve. Por ka një të vërtetë të madhe që sipas kodit të procedurës penale, të gjitha këto objekte që kanë vrarë njerëz, por që edhe që janë shkatruar dhe kanë sjellë dëm material, janë objekte të cilat sipas kodit të procedurës penale duhet të mbahen nga prokuroria si provë deri në përfundimin e gjyqit. Çka do të thotë? Kur ky gjyq vazhdoi 3 vjet, 4 vjet, kjo duhet të jetë si provë. Si e keni ka përgjyer pyetjet tani? Sepse unë jam i bindur që ato duhet të prishen për veten time, por pyetja është, si e keni ka përgjyer ligjërisht këtë konflikt midis veprimtarisë që ju po bëni, që për mua duhet bërë, për mua ta them duhet bërë, dhe e kam bërë që duhet bërë, dhe kodit procedurës penale që është ligj në fund fundit dhe ju nuk mund të dilim mbi ligjin. Të marrim përgjigje, zoti Çuçi. Mi pra, e o shpjegova, ne po prishim objekte që domosdoshmërisht duhet prishe sepse janë rrezik për jetën e njerëzve. Rrezik për jetën e njerëzve që banojnë në banesa rreth këtyre banesave apo pallateve të dëmtuara edhe të destinuara për të prishur. Kështu që vendimi është, mendoj unë, një vendim që merret në kushtet e mbrojtjes së jetës dhe sigurisë së njerëzve. Për shembull, ishte një pallat i cili mund bite nga momenti në moment, kishte rënë vetëm në dy kate, kishte katër kate tjera dhe po të binte mund zete oborin e shkollës që kishte mbrapa, ose mund prishte objektin që kishte në krah. Kështu që nga pikpamja teknika i duhet shkatruar pa diskutim. Dhe në këto kushte, sigurisht lajmërohet prokuroria, policia gjyqësore vjen bën fiksimin e vendit ngjarjes, merr provat dhe mbasi merr provat lejohet organi kompetent për ta prishur. Nuk mund të mbajmë ne një objekt me rrezikshmëri të lartë për jetën e njerëzve 3 vjet sa të mbaroj gjyqi. Kështu që ka sigurisht hapësira ligjore që e lejojnë këtë gjë ta bëjnë pa pasu nevojë ta mbash 3 vjet. Ka pse religjore. E qartë, sepse debati juridik nuk bëjmë dot në fakt. Të vdesin dhe njerëz të tjerë. Është fuqishme kjo që po zhvillohet terren, po është dhe unë besoj se edhe prokuroria i ka fiksuar provat që do të fiksoj për të vazhduar hetimin për çështjen penale konkrete. A kemi një provojë, a kemi një DNA se si? Kjo është pyetje që duhet ja bëni prokurorisë edhe policisë gjyqësore. Po, dhe një pyetje të shkurtër zoti Çuçi, a kemi një provojë, a kemi marrë një sugjerim apo kemi parë një praktikë se si veprohet në vendet e tjera në raste të ngjashme gjithmonë në këtë aspekt?
Për kë? Për aspektin e mënyrës për? E të procedimit të prishjes së godinave të rrezikshme. Pse duhet shof, do më thënë, nuk e di tërmete e s'para bin shpesh, po qartë. Unë s'ka arsye të shof, unë nuk jam, se keni gabim, nuk keni për para këtu prokurorin e çështjes konkrete, apo organin kompetent që merë vendimin për të prishur. Të? Këtu okay. Për para keni koordinatorin, ministrin që është vendosur për qartë. Të dhe unë do të koordinuar gjithë operacionin. Dhe unë do të vazhdoj me disa pyetje nga situata në Durrës, zoti ministër. A mund të më thoni sa banor të pastrej janë sot në Durrës? Një pyetje në fakt që është bërë sot edhe nga opozita dhe mua më duhet t'ua drejtoj si përfaqësuesi i qeverisë. Sa banor të pastrej janë sot në Durrës që janë strehuar diku tjetër e tjerë e tjerë? Tani kemi mbi 13.000 banor që janë strehuar në ambiente që i kemi vënë në dispozicion ne. Përfshi këtu hotele, qendra sociale, çadra, sidomos për zonën rurale. Mm-hmm. Dhe ky është një numër pra shkon rreth 13.000, por ndërkohë ka dhe banor të tjerë që nuk kanë bërë kërkesë fare për strehim, por që janë larguar nga banesat e tyre për shkak të prishjes të banesave të tyre dhe bërjes banesave të tyre të pa banueshme. Sa ka shkuar numri banorëve të strehuar në hotele? Ata nuk kanë ardhur, nuk kanë bërë kërkesë kene për tu strehuar. Numri banorëve në hotele? Mbi 13.000 njerëz që ne kemi strehuar. Sa është numri banorëve që kanë shkuar të strehohen që në keni dërguar në hotele? Në por hotele, sa është numri? Ka qenë rreth 4.000 njerëz. Në hotele janë mbi 5.000, mbi 5.000. Janë mbi 5.000. Sa, mbi 5.000, mbi 5.000. Sa banor janë për çadra? Dihet, a kemi një shifër se sa banor janë për çadra? Në për çadra janë diku ke rreth 6.000 çadësh, sepse ajo është shumë dinamike. Mm-hmm. Qartë. Por janë më shumë në çadra se sa në hotele. A ka... Sepse është zona rurale e gjitha që nuk pranon të shkojnë në hotele. Dhe duke folur pak për të ardhmen, a ka tashmë statistika gjithsesi më të sakta lidhur me atë se sa është stoku i apartamenteve në zonat e dëmtuara që janë në gjendje të mirë, që janë të pashitura, që janë në pritje të shitjes dhe që qeveria mund eventualisht i përdor për të strehuar njerëzit që kanë mbetur pa çati mbi kokë? Stoku i ndërtesave gjendja në fakt përveç në Tirana është bashkia që ka më shumë stok. Në Durrës se kemi gati të pamundur sepse nuk ka edhe për shkak të dëmtimit të madh të ndërtesave të pallateve qoftë edhe për dëmtime të lehta murature, pra jo strukturore. Kështu që Durrësi në një farë mënyre ka një lloj problemi me stokun e apartamenteve dhe sidomos me tregun mobiliar të qirave, pothuajse nuk ka hapësira fare. Gjithsesi, ne po vazhdojmë punojmë, kemi bërë thirrje, po shkojmë, kemi grupe të posaçme që merren vetëm me këtë punë në mënyrë që si alternativë strehimi për ato banorë të cilët i kanë banesat e shkatruar apo që do i shkatrohen për shkak të prishjeve dhe dëmtimeve të rënda në strukturë që i kanë marrë, të krijojnë mundësinë që ata të strehohen me qira të paguar sigurisht nga qeveria, sepse periudha e ndërtimit të ndërtesave të reja apo e lagjeve të reja, siç keni dëgjuar sot të shprehur dhe nga kryeministri në mbledhjen e qeverisë, do kërkoj kohën e vetë. Sigurisht. Kështu që dhe... jemi duke u marrë me këtë punë, por deri tani Tirana paraqitet si rasti më i mirë për sa i përket stokut të apartamenteve. Zoti ministër, si organizohet, si ofrohet, si shpërndahet ndihma ushqimore për njerëzit që janë larguar nga banesat? Ndihma ushqimore. Është qeveria që po koordinon apo vazhdojnë shoqatat në mënyrë të decentralizuar apo si? Ne morëm masa në fakt për ta centralizuar
thellësisht këtë proces, duke i kanalizuar drejt rezervave të shtetit, por edhe me sugjerimin e organizatave ndërkombëtare që kanë eksperiencë shumë të madhe në këto procedura, në këto procese, nuk sugjerohet që të centralizohet 100%, sepse ka shumë shoqata të ndryshme të cilët kontaktojnë drejt për drejt me kampe, kur kanë qenë kampet me apo me vendet përqendrimit të çadrave në zona rurale, të cilat marrin në patronazh një zonë edhe kërkojnë që në mënyrë të drejtë për drejtë të kontribuojnë. Gjithsesi, çdo lloj ndihme që shkon dhe në këtë formë, pra të decentralizuar, është e kontrolluar dhe pa diskutim që duhet lajmëruar, duhet regjistruar, duhet kemi rekorde për këto gjëra. Pra ne i shkuam drejt një centralizimi të fort, por praktika dhe sugjerimi nga ata që janë marrë me këto punë na mësoi që në këto raste, sidomos në rastet e emergjencës së parë, nuk sugjerohet që të ketë një centralizim ekstrem. Zoti Ministër, si përfaqësues i qeverisë, do t'ju bëj një pyetje politike krejt në fund. Se kjo ishte për sa i përket përket ushqimeve, se pastaj për pjesën e pajisjeve të mëdha, për çadra, dyshek, është krejt normale centralizimi dhe kanalizimi nëpërmjet rezervave të shtetit. Qartë. Dhe pyetja e fundit për ju, zoti ministër, është politike. Partia Demokratike ka nisur mbledhjen e informacioneve për atë që e quan mosveprim kriminal të qeverisë dhe të bashkisë në Kruj për dy pallatet e shembura nga tërmeti i fundit. Qeveria dhe bashkia Kruj duhet të japin llogari, thot opozita, për vdekjen e 24 qytetarëve në Thuman. Dua një qëndrim politik nga ju për këtë akuzë të opozitës. Unë mendoj që nëse ka vend ku s'duhet bërë politikë, është pikërisht ky rast. Ky rast duhet i shkojë urgjentisht prokurorisë, në mos i ka shkuar dhe ka filluar çështjen konkrete, dhe duhet merret prokuroria intensivisht dhe inkurajohet çdo veprim të prokurorisë dhe policisë gjyqësore që të nxjerrë përgjegjësit përpara ligjit nëse ka, dhe të marrin dënimin e merituar, madje për mua dënim maksimal. Faleminderit zotë e ministri që ishit me ne sot në Kapital. Do të ndajemi këtu së bashku, ndërkohë Kapital do të vazhdoj pas një ndërprerje të shkurtër.